Shëndetin dhe ruar, fam dhe shumë për pyten lindit të vë. Kam hy në AdSense, kam dërshu thot shtetin ma parë, dhe më thonë, disa herë në Google AdSense, por tani kove të fundë, dhe më nuk mund të abe këtë. Edhe në e prëbova, dhe ju do shkoj t'ju spjegoj. Kjo është Google AdSense, s'por dhe më shkon edhe në Payments, pasi që shkon në Payments, e ki këtu Manage Settings, edhe pas kësoj, dhe më thonë, e ki edhe ndryshimet që mund është mi bo, duke fillon nga nickname, tek payment schedule, që mund është me ndryshu dhe më pagesën, të marrësh pagesën këtë saktumë, mund është me bo dhe në hold, dhe në aso të shofti të arsyshme dhe më ta të fillosh të marrësh pagesën. Shama nëse ke probleme me pagesë, të shenat parot që të rinë e Google, mos të i dërgon Google, atëherë mund është me ndryshu këto dhe në hold. Që shenë e këtu, e shkru shumë në saktumë se so dëshiron, apo edhe mund është me shku do të ditë e gjitha muajin kur ti dëshiron të paguash nga Google AdSense, edhe pse arrin dhe shumë në saktumë që është shfoqë këtu. Ok, pas taj dhe më thonë edhe kje, këtu është e shtetis, që shenë dhe nuk i kje opcioni për me editu, por e kje dhe më thonë adresën e se dëshiron me editu. Nëse klikujmë këtu, atër mundin me ndryshu emren e personit prej AdSense që e posedon ti, tek një person tjetër, edhe pas taj e shtonë edhe adresën e gjitha këtu. Pasi që e mbaron adresën, po dhe shtë numrin celular mund të ashtosh këtu, edhe në fund fori dhe më thonë edhe e bëjmë save. Mund të shpro adresën me ndryshu, por shtetin nuk mund të shpro moment me ndryshu në AdSense. Ka qenë kjo ma por, po ju edhe tani. Ndosha në disa vende, varsisht prej ku është krijuar ajo AdSense, mund është ndoshta edhe me ndryshu, por unë besoj që ai ndryshim që keni pas mundësi ta bëni më por, tani nuk besoj që mund ta bëni. Sepse Google gjithmonë po i bën update ndryshëm ku e limiton, më thon, mundësinë që personat të bëjnë manevrime ndryshme, sidomos këtu kur flasim për ndryshime në adrese të tjera. Mos harroni, nëse paguani me gjiro llogarinë, atëherë nuk do të thotë që mund të aplikoni vetëm në emrin tuaj, mund të aplikoni në emra të tjerë, por kur vihet e mënyra pagesës, atëherë mund të shtoni pagesën në emrin tuaj edhe në gjiro llogarinë tuaj dhe merrni pagesën pa asnjë problem. Faleminderit, vetëm isha ta sqaroj këto në pika shkurtë të domon që nuk është e mundshme. Përveç nëse në gjirollogarinë AdSense-in që ju e keni me Google është shfoqur ndryshe, atëherë mund ta bëni këtë, por gjithmonë shkojnë në payments, edhe nëse shteti juaj ju vjen opsioni ta editoni, për momentin domosë që shihni nuk më vjen ndonjë opsion që unë ta editoj, edhe nuk ke mundësi domthonë unë për më ndryshu për momentin shtetin. Por mund ta ndryshoj vetëm adresën. Shembull, nëse brenda ti shteti lëvizi, atëherë mund ta bëj këtë. Ndoshta është vetëm një opsion, si shkruan Google, ta zëmë se ke lëviz shtetin, përpara ke qenë një student në një shtet caktuar me gjitha këto, edhe ke lëviz mund të shkruash Google duke i shkruar domthonë me email adresën tuaj, me emrin, me mbiemrin, me adresën, me gjitha që ju e posedoni. I dërgoni Google edhe arsyen pse dëshironi që ata ta ndryshojnë shtetin. Në atë opcion do t'ju fus nëpër opcionin e verifikimit duke ju dërguar juve pinin në adresën e re ose në shtetin e ri ku ju banoni, domethënë pas asoj lëvizje që keni bërë prej atij shteti. Pazëm se unë për momentin shfoqe këtu United Kingdom, nëse lëvizet ta zëmë në një shtet tjetër, atëherë më duhet më shkru Google që ta bëj këtë ndryshim, nëse dëshiroj ta kem këtë AdSense edhe me tutje, edhe pasi që bën ndryshimin Google, atëherë më bie opcion që ta bëj ndryshimin adresës, kur unë e bëj atë, atëherë do të thonë këta duhet me unë duhet me verifikue prap po të njëjtën llogari. Verifikimi është i thjesht, Google dërgon një letër me PIN, do të thonë adresën e re që unë kam jop, edhe duhet me verifikuar që Google ta di 100% që aja ti vërtet jeton tani në adresën e re. Ky është vetëm një proces besoj që mundesh me bëu, përndryshe nuk besoj që mundesh me ndryshu brenda llogarisë AdSense tani për tani. Ndoshta ka qenë më por, por ju tani. Kaq besoj vetësha ta sqaroj këtë me video, me vije edhe me le, domethënë derisa të sqaroj disa herë për një të qëllim, kur krijoj një video domthonë shpjegimi është më ndetoj dhe kuptohet domethënë më mirë. Ti nëse keni pra pyetje, koment mund të më shkruaj poshtë kësaj video. Faleminderit shumë për shqyrtimin e kësaj video dhe ndëgjohemi në video të tjera.